ndodhemi në një prej staneve të Çajupit. Nga këtu do nisi riti i shtektimit të Bagëtive, një rit që është ruajtur dhe trashëguar i njëjtë që nga lashtësia. Nëse udhëtoni këtë ditë në rjetin jugor të rajonit jugor, mos u çuditni as pak nëse hasni kope të shumta me dele dhe dhi, barinj me mushka të ngarkuara dhe me një tufë qen stani që shoqërojnë këtë karvan. Mos u shqetësoni nga pritja. Shijoni këtë moment të lashtë magjik. Barinjt janë duke shtektuar nga kullotat verore në male në drejtim të kullotave dimërore në ultësira. Udhëtarët dhe turistët ndalen për të parë ritin e lashtë të shtektimit të Bagëtive. Jam brezi tret që e trashgoj një simbol më i veçant, është stolisja e cjepve që tërheqin kopen. Udhëtimi është në varësi të destinacionit, ndonjëherë zgjat deri në 5 ditë. Barinjt dhe tufat udhëtojnë ditën dhe pushojnë natën. Shtektojnë 2 herë në vit, në fund të vjeshtës dhe në fillim të dimrit, dhe në fund të dimrit dhe në fillim të pranverës. Fillon me bërjen e kafshëve gati, me pjesën e stallës dimrit. Kjo trashëgimi jo materiale është vlerësuar dhe marrë në mbrojtje nga UNESCO si trashëgimi kulturore botërore.